Jetën e shpëtoi një shqiptar, pasagjer që u thith pjesërisht nga dritarja e avionit, ka rrëfyer të merrin e përjetuar. Ljubica Karovic ka rrëfyer për herë të parë përvojën dramatike që përjetoi pasi u thith pjesërisht nga dritarja e një avioni të Ryanair gjatë një fluturimi nga Greqia drejt Gjermanisë. 61 vjeçari mbijetoi falëripit të sigurimit dhe ndërhyrjes së pasagjerëve, ndërsa hetimet për shkaqet e incidentit vijojnë. Në një intervistë për The Guardian, sipërmarrësi serb tha se kujtimi më i fortë që e përndjek është zhurma e shpërthimit që parapriu thyerjen e dritares së avionit. Shpërthimi është ajo që mbaj mend, është zhurma para kaosit. Zhurma që më rikthehet sa herë mbyll syt për të fjetur, shprehur ai. Karovic ndodhej në vendin 11F pranë dritares kur kabina humbi presionin dhe ai u tërhoq pjesërisht jashtë avionit, i cili fluturonte në rreth 15.000 këmbë lartësi me një shpejtësi mbi 600 km/h. Ai humbi ndjenjat dhe pësoi lëndime në kokë, qafë, në krah dhe gjoks, por arriti që të mbijetoj. Jam me fat, ka treguar ai. Ende kam dhimbje në kokë, në qafë, por jam gjallë. Ndoshta më shpëtoi ripi sigurimit, ndoshta ishte fati. Unë besoj në Zot dhe falenderoj çdo ditë, tha ai. Sipas bashkëshortes së tij, pasagjerët reaguan menjëherë për ta mbajtur në vend, ndërsa një pasagjer që ajo beson se ishte shqiptar luajti rol vendimtar duke ndihmuar ta tërhiqnin brenda dhe duke bllokuar dritaren e dëmtuar me një valixhe. Një burr mendoi se ishte shqiptar, një njeri i jashtëzakonshëm, ka thënë Svetlana Karovic. Bëri gjithçka për ta futur përsëri brenda, do të jemi gjithmonë mirënjohës, ka treguar ajo. Avokati i Karovicit, Vasilis Tsiaras, pretendon se ndihma kryesore u dha nga pasagjerët dhe jo nga ekuipazhi i kabinës, duke akuzuar stafin se mbeti në gjendje shoku gjatë incidentit. Nga ana tjetër, Ryanair ka hedhur poshtë to pretendime duke deklaruar se ekuipazhi ndoqi gjithë procedurat e sigurisë gjatë uljes emergjente. Sipas kompanisë, pasi avioni zbriti në një lartësi të sigurt, stafi ndihmoi pasagjerin, e zhvendosi pranë bashkëshortes dhe siguroi asistencë mjekësore deri në uljen e avionit në Selanik. Karovic, i cili u lirua nga spitali pak ditë më parë, thotë se rikuperimi do të jetë i gjatë dhe se mjekët e kanë këshilluar të mbajë mbështetëse për qafën për të paktën 6 javë. Ai nuk e fsheh se përjetimi e ka bërë të friksohet nga udhëtimet me avion.